Kiara i shprehet Luizit, mos më shtymë, nuk një limite. Big Brother VIP Albania 2, pa diskutim, mund të themi gjithashtu se është ndër Big Brotherit më të ndjekur në të gjithë kohërat dhe në të gjithë momentet. Jo vetëm kaq, por mes banorve pa diskutim që ka nisur edhe një luftë e ashpër, e cila mund të diskutohet, mund të komentohet dhe mund të quhet si ndër gjërat më të cilat mund të kenë ndodhur në këtë venja. Ajo çfarë ka ndodhur ditën e sotme mes Luizit dhe Kiarës është se fakti, Luizi edhe të gjitha ata nuk kanë patur. Ajo çfarë vjen të re është se Kiara i shprehet Luizit: ti nuk një limite, mos më shty më mua dhe të më thuash në atë lloj mënyre që ti ik se nuk di gjë. Unë ta thash për të mirën tënde, nëse ti dëshiron të mos amarrësh në konsiderat ndjenjat e mia, atëherë është e kotë që ne të dy bisedojmë.